Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirësit, bekimet, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju, mbi familjet tuaja dhe mbi çdo që juve ju adon zemra dhe shpirti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nëbijena Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama teslimen këthira. Ama ba'd, falëndërimet dhe lëvdatat i takojnë Allahut, Zotit, kryuësit të botrave, mirësit, bekimet, mëshira e ti, paqja dhe begatia e ti, qoftë mbi më të mirin që ka shkel mbi sipërfaqen e tokës, mbi më të dashurin e Zotit, mbi vulën e profecisë në tokë, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe me të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Falënderimet i takojnë Allahut, i cili na udhëzoi në këtë fe të bukur. Është mirësi e Zotit, është begati e Zotit, është dashuri e Zotit ndaj nesh që ne jemi në këtë fe të bukur, të mrekullueshme, madhështore, për cilën Zoti tha në Kur'an: "Inna dina inda Allahi al-Islam." Feja e pranuar te Allahu është Islami. "Wa man yabtaghi ghayra al-Islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Cili do që nuk ndjek Islamin, Zoti s'ka për t'ja pranuar çfarëdo lloj besimi që ai të ketë, dhe në botën tjetër do të jetë i dështuar dhe i humbur. Për këtë arsye, jemi në një mirësi të madhe dhe një begati të madhe, siç e tha pejgamberi alayhisalatu wassalam, sikur ndonjëri prej nesh t'i rinte Allahut me ballin sejdë nga dita e lindjes deri në ditën e Kiametit, nuk do t'ja kishte shlyer hakun Allahut, i cili neve na udhëzoi në këtë fe të bukur dhe madhështore. Alhamdulillah. Mbas falënderimit Zotit, dua të falënderoj kryesin, imamin, hoxhallarët që janë prezent, juve xhamatin nderuar që jeni këtu sot dhe që jemi bashkë këtu, duke shijuar disa momente të mrekullisë së Zotit, për cilën pejgamberi alayhisalatu wassalam tha: sa herë që besimtarët mblidhen dhe tubohen për hatër të Zotit, se s'na ka mbledh gjë tjetër sot vetëm se hatëri i Zotit. Për të lexuar Kur'an, dhe Kur'ani u lexu nga Hafizi i nderuar, ose për të përmend Allahun, alhamdulillah ne këtë punë po bëjmë, mëshira e Zotit do të derdhet mbi këta njerëz, alhamdulillah. Do të përjetojnë qetësi shpirtënore. Dhe unë besoj se gjithë secili prej nesh në këto momente është sikur me qenë një xhenet prej xheneteve të Allahut. Me lajket e Zotit do t'i mbulojnë me krahët dhe me flatrat e tyre. Ne nuk i shohim, ama e besojmë. E Allahu do t'i përmendi atje ku është ai. E kur çohen nga këto takime dhe tubime një zë thret nga qielli, ne nuk e dëgjojmë, ama e besojmë. Çohuni se Zoti u ka fal gjunahet, gjithat këqijat që i keni pas, Allahu u ka kthyn sevape. Sikur mos kishte ky takim dhe ky tubim në këtë Beitullah, mirësi tjetër dhe vlerë tjetër dhe begati tjetër, vetëm se kaq, edhe çoheshim dhe t'ikshim shtëpia tona, kjo do të ishte më së mjaftueshme. Elhamdulillah. Falënderimet i takojnë Allahut. Pejgamberi alayhisalatu wassalam tha në një hadith: "Inna lillahi malaikatan sayyahina fil ard." Allahu ka krijuar disa malaike apostafat vetëm për këtë punë. Ashtu siç ka malaike që i rrinë vetëm duke i thonë Zotit subhanallah, nga dita e krijimit deri në ditën e Kiametit, e të tjera vetëm elhamdulillah, nga dita e krijimit deri në ditën e Kiametit, e të tjera që i rrin vetëm në ruku, nga dita e krijimit deri në ditën e Kiametit, e të tjera që i rrin vetëm në sejdë, nga dita e krijimit deri në ditën e Kiametit, ka me lajke apostafat që janë kriju vetëm për këtë punë. Sa herë që besimtarët mlidhen për hatër të Zotit, në shtëpijat e Zotit vin me lajket e Allahu xhalla xhelaluhu
dhe i mbulojnë ata me krahët dhe me flatrat e tyre. Dhe vinë me lajket të tjera dhe i mbulojnë me krahët dhe me flatrat e tyre. Dhe vinë me lajket të tjera dhe i mbulojnë me krahët dhe me flatrat e tyre. Dhe kështu me lajket njëra mbi tjetrën, njëra mbi tjetrën, derisa përfundojnë tek arshi i Zotit. E Allahu Xhelle Xhelalu i pyet me lajket dhe ai e din shumë mirë se çfarë na ka sjell neve sonte këtu. O me lajket e mia, ato robët e mia atje poshtë për çfarë janë mbledh? I thonë, o Allahu Zoti ynë, janë mbledh me të përmend ty, o Allah. E Zoti e din këtë punë. E Allahu Xhelle Xhelalu i thot me lajket, o me lajket e mia, po si po më përmendin dhe nuk më kanë parë? E me lajket i thonë Allahu Xhelle Xhelalu, u kështu të përmendin o Zot, edhe pse s'kan parë. Ju thot i madhi Zot, Allahu Xhelle Xhelalu i qofshin falë, o me lajket e mia, nëse njerëzit mu do të më kishin parë, si do të më përmendshin? Thanë me lajket e Zotit, o Allah, ata vetëm duke pa krijimin tënë dhe mrekullit e tua, ty të përmendin në këtë formë, e të kishin parë ty o Zot, Zot kishin pushuar se përmendur i ty. I madhi Zot i pyt me lajket dhe i thot, o me lajket e mia, ata njerëz atje poshtë, çfarë duan prej meje? Thanë o Zot i ynë, kërkojnë prej teje në të takim, xhenetin tatë dhe knajsin tatë. E Zot i madh, ju tha, o me lajket e mia, pa ata e kanë parë xhenetin që e kërkojnë xhenetin? A e kanë parë xhenetin që e kërkojnë xhenetin? Shkëpus një fragment këtu. Pejgamberi alayhis salatu wassalam, para se me dhonë shpirt, 2 ditë, 3 ditë, qohët të umajt në minberin e ti. Ishte i lodhë, ishte i këput, dhe sinjalet e vdekjes dukeshin. E, tha, më ka marrë malli me pa vëllezërit e mi, sallallahu alaihi wasallam. Tha, në pejgamberi Zotit, pa nuk jina ne vëllezërit tuaj. Tha, pejgamberi alaihi wasallam, ju jeni shokët e mi, se vëllezërit e mi janë ata që do të vinë e do të mbesojnë pampa. E keni më të lehtë ju, se duke qenë unë prezent, dhe duke pa mrekullitë e Zotit dhe keni besu të kun, ndërsa ata do të besojnë vetëm se kanë gju për mu. Prandaj tha, sallallahu alaihi wasallam, ju alej si amanet, nëse i shifni më mrapa, jepu një selam nga ana ime, sallallahu alaihi wasallam. Aleike es-salamu, was-salatu, was-salatu, ja Rasulallah. Selamet e Allahut, dhe salatet e Allahut, dhe mirësit e Zotit, dhe bekimit Allahut që ofshin bëty. Kure kryoj i madhi Zot gjenetin, është parafrazim, po shkëputën pak. E thiri Gjibrilin aleihi selam dhe i tha o Gjibril, tha po, Zotim, shko shifta se çfarë kam kryu. U shkoj Gjibrili aleihi salatu selam dhe pa gjenetin e Allahut, u këthyke i madhi Zot dhe i tha, o Zot, çfarë ke kryu ti o Allah? Tha o Gjibril, çfarë menon? Tha o Allah, o Zotim, s'ka për të ngellë njëri pa u fut në gjenet me atë që kom pa unë sot. I tha i madhi Zot, shko dhe jero Gjibril, shifet gjenetin. Shkoj Gjibrili dhe u këthy. Ha, i tha i madhi Zot, Allahu. Tha o Zot, kam frikë me atë që pash, s'ka përshku njëri në gjenet. Allah. Tha o Gjibrili, tha shko shif, se qërë kam kryu për gjenemin. Shkoj Gjibrili, alej i selam dhe e pa gjenemin dhe u këthy të këzoti gjësis. Tha o Gjibrili, që menon? Tha o Allah, o Zotë im, tha s'ka njëri që futet në gjenem, ma të që më kanë pa mësyt. Tha o Gjibrili, shko shif edhe i herë. U shkoj Gjibrili për herë dytë, tha o Allah, o Zotë im, tha kam frikë se s'ka për të ngel njëri pa hynë gjenem. Dhe pejgamberi i Zotit, sallallahu alaihi wasallam, komenton në gjarjen duke thënë, huffetil gjennetu bil mekarihi, u huffetin naru bis shahawat. Është rrethu gjenneti me vështirësi, dhe është lehtësu gjehenemi me pasione dhe me qefe. Tha Zotit i madhë, ata kërkojnë për meje gjennetin, këthejme aty ku ishim. E ata se kanë parë gjennetin. Po ta kishin parë gjenetin, thanë me lajket një zëri, o Allah, o Zotë ynë, ata njërës që janë ati poshtë, po ta kishin parë gjenetin, zdo të rendin se kërkuar i gjenetin pa pushim. Tha i madhi Zotë, Allahu, dha jedin shumë mirë.
O me lajket e mia, ata njerëz atje poshtë, çfarë i trem, çfarë i frikson? Than, o Allah, o Zot, i frikson xhehenemi. Ska dyshim që na frikson xhehenemi. Rabbena, atina fit dunja, haseneten, wa fil ahireti, haseneten, wa qina adhaben nar. O Allah, na jep mira në këtë botë, na jep mira në botën tjetër, dhe na ruaj prej zjarrit xhehenemit. Është lutja jonë që e bëjmë namaz, është lutja jonë që e bëjmë qabe, është lutja jonë që e bëjmë vazhdimisht. Inna adhaba kana gharama, inna sa'at mustaqarran wa muqama. Dënimi i saj është i ashpër, i rënd. Nuk është vend për të jetuar, xhehenemi. La yamutu fiha wa la yahya, as i gjallë as i vdek. Sa që do të vinë një moment që njerëzit në xhehenem do të kërkojnë, qalu ya maliku li yaqdi alayna rabbuk. O Malik, Malik është ai meleku i xhehenemit. Që kur u ngjit pejgamberi i Zotit alayhi salatu wasalam në qiell dhe pa Ridvanin melekun që mbikëqyr xhenetin dhe pa Malikun melekun që mbikëqyr xhehenemin, e pyeti Xhibrilin alayhi salam dhe i tha, o Xhibril, ata bën një pyetje? I tha, po. Tha, si ka mundsi që çdo melek që kam pa në qiell më ka përshëndet dhe më ka dhënë selam dhe më ka buzëqesh përveç njonit i cili rrinte i mrol i vrazhd, vetëm përshëndeti po nuk mbuzqeshi? I tha Xhibrili alayhis salam, o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ai është Maliku, meleku i cili mbikëqyr zjarrin e xhehenemit, se ka kriju Zoti xhehenemin si ka qesh më ftyra. Se ka kriju Zoti xhehenemin si ka qesh më ftyra. Than me lajket i than Zotit, o Zot, kanë frikë xhehenemin. E kanë frikë xhehenemin. Tha Zoti, po si tremen në xhehenemit dhe nuk e kanë parë? Po ta kishin parë. Than me lajket, o Allah, o Zoti ynë, o Allah, o Zoti ynë, po ta kishin parë xhehenemin, edhe më shumë ti do të kërkojshin mbrojtje që t'i ruaj prej xhehenemit. Atëherë dha verdiktin Allahu dhe tha, o me lajket e mia, ju bëj juve dëshmitar sa ata njerëz atje ku janë do t'u jap xhenetin, do t'i ruaj nga xhehenemi dhe do t'u afal gjitha gjunahet. Tekbir! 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 A ka mirësi më të madhe sa kjo? Kaq sikur të ikim haçnet, selam aleikum, të ikim, kaq do të ishte mjaftueshme. Apo jo? Kjo pra është. Kjo është madhështia e kësaj feje, kjo është mrekullia e kësaj feje. Ky është bekimi i të madhit Zot. Që Allahu xhella xhelalu na e mundson neve që trim ta përmendim ca kohë Allahun xhella xhelalu. Me lajket i than, o Allah, o Zot, ka ardhë njoni aty që e mori i shok me vete, po i tjetër ullë prej turpit, po i tjetër erdi për kuriozitet, po i tjetër erdi me pasë e qarbohet aty drejti. Sikur po i thonë Allahut, o Allah, o Zotin, po me këto kokrat, qëfar do të bëjsh? E Allahu xhella xhelalu u foli dhe tha, o me lajket e mia, dijeni se kur mshira ime dhe falja ime derdhet në i vend, nuk përjashtohet prej saj askush. Elhamdulillah. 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 Elhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah. Falen fjalia e parë që do thon banorët e xhenetit me të futur në xhenet dhe duke i prit me lajket me selam, sa të fusin komët në xhenet, gjoja e parë që do të thonë, elhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Falënderimet i takojnë Allahut dhe lëvdatat i takojnë Allahut, i cili na udhëzoi me mirësinë e tij dhe me mëshirën e tij. E pejgamberët e ti kanë thonë vetëm të vërtetën. Njeriu vazhdimisht në jetën e kësaj bote është në sfidë të vazhdueshme. Çdo njeri prej nesh është në sfidë. Dhe sfida e njeriu është ndarë në tre pjesë. Sfida e njohjes së vërtetës, sfida e pranimit të vërtetës, sfida e të jetuarit në të vërtetë
dhe sfida e të gjeturit të vdekjes në të vërtet. E i madhi Zot Allahu në e ka lecu të tre sfidat e para. Na e ka lecu për ta njohë të vërtetën dhe ne besojmë se e vetëmja e vërtet dhe e vetëmja alternativ është El Islam, elhamdulillah. Na e mundsoj Allahu Xhelle Xhelalu që masi e njohëm vërtetën të futemi në këtë të vërtet dhe ne elhamdulillah kush më shumë, kush më pak, kush shpejt, kush me biciklet, kush me motor, kush me makin, kush me paterica, kush pa paterica, jemi elhamdulillah në Islam. Mbetet një sfid e fundit e jona që është festetim kema umirte wa men tabe maak, ri këtu përqëndrohu, mos luj deri në momentin e fundit të jetës. Kjo është sfida jonë. Po Allahu Xhelle Xhelalu ka premtuar nëpërmjet pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe ka dhënë një përgjigje shumë e bukur dhe tha wa innahu la yasirun liman yassarahu Allahu le. Është e lehtë me qëndru në këtë fe dhe me vdek në këtë fe për atë njeri që Allahu Xhelle Xhelalu ja lehtëson. Men asha ala shejin mata alehi, o men mata ala shejin bojtha alehi. Kush jeton me diçka me atë ka për të vdek, e kush vdes në diçka me atë do të rinjallet, Allah unë aboft që ndrushëm dhe të paluhatur në këtë fe dhe në këtë besim, për balë shdo sfide që do të navi derin momentin e funit, se derin momentin e funit do të kemi sfida. Deri në momentin e fundit kur tjetë shpirti të ardhë në fyt, do të shfaqet iblisi i mallkum dhe do të thotë në pamjen e nonës dhe në pamjen e babës dhe do të thotë ashtu shfaqet iblisi shejtani, leje fen, dil, se s'ka gjo ma ton, dil për islamit. Nuk ka njëri që nuk i vjen shejtani në ato momente që me evun sprovë. Por sa Allahu Xhelle Xhelalu çfarë thon Kur'an, yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahu Xhelle Xhelalu ata që e kanë tregu veten e tyre se kush janë, do t'i bëj të qëndrushëm në këtë moment. Tregohet se Imam Ahmed ibn Hanbali, Zoti i mëshiroft, një nga katër imamët e mëdhenj, Ebu Hanifja, Shafiiu, Maliku dhe Ahmed ibn Hanbal, Zoti i mëshiroft, dhe na bashkohet me ta në xhenet, ka qenë duke dhënë shpirt në agoninë e vdekjes dhe i vishin nxënësit në një moment caktuar dhe i thoshin e kujtoheshin me fjalën la ilaha illallah. Se kush vdes duke thonë la ilaha illallah e ka marr pasaportën për në xhenet. Edhe në një moment ai që thot la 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 la. Jo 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 jo. E pastaj erdhi në vete ishte mirë, i thanë o imam, po po thoshim thuj la ilaha illallah, pse thoshe la la? Tha mu shfaq shejtani i mallkum dhe më tha lëkat fut të nija Ahmed, ma hodhe o Ahmed, ma hodhe i tha. Dhe imam Ahmed i që i thoshte, la, la, akoma, derisa e më gjallë, s'ta kam hudhe akoma, kemi akoma, derisa t'ja dërzojmë shpirtin, Allahu Xhelle Xhelalu. Në këtë kontekst, desha të them, se nëse ne e jetojmë vetën ton, me islam, sa jemi gjallë, Allahu Xhelle Xhelalu nuk ka për të na tradhtuar në momentet e fundit të jetës. Nëse do të kesh një mik, një shok, që të ka bën një herë nerv, të ka nxjerr për një situatë të keqe, të ka trajtuar mirë, dhe vjen një moment që ky miku jot dhe shoku jot ka i hall, ka i siklet, është në vështirësi. Është më së logjikshme dhe më së normale që ti t'i japësh krahun e ta ndihmosh, është normale, kështu funksionon. Po Allahu Zoti i gjithësisë, a menon ti se Allahu Xhelle Xhelalu të dashmin e ti dhe robin e ti në momentet e funit jetës kur ai ka më nevoj për Allahun ta tradhtoj dhe ta dorëzoj shejtanit, kur nuk ndodh kjo me Allahun Zotin gjithësis? Wa huwa al-ghafuru al-wadudu. Ai është i dashur i robëve të ti. Ai është falësi i robëve të ti. Ai është mëshiruesi i robëve të ti. Për këtë arsye i ka lënë dyert e pendimit hap deri sa të lindi dielli nga perëndimi. Për këtë arsye i kanon dyert e perëndimit e pendimit hap deri sa të vi shpirti në fyt, se Allahu Xhelle Xhelalu don prej nesh që vazhdimisht të kemi punë të mirë me të, edhe nëse ne ndonjëherë rrëshqasim apo gabojmë, mjafton që ti drejtohesh Allahu Xhelle Xhelalu
dhe të ndihesh keq në shpirt për atë që ke bërë, Allahu ka për ta falë. E nedëmu të u betun, dëshpërimi dhe keqardhja për gabimin e bërë, tek Zoti shkruhet si pendim, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam. Pra mjafton që ti ndihesh keq për atë që bërë, edhe po s'the asnjë gjë fare, edhe po nuk the asgjë. Mjafton që ti ndihesh keq për atë që bërë, kjo tek Zoti xhelle xhelaluhu shkruhet pendim, e nëse kjo ke Zoti shkruhet pendim, vjen hadithi që thotë et taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah. Ai që pendohet për një gjë që ka bërë, është njësoj sikur se ka bërë fare. Një ditë pejgamberi alayhi salatu wassalam deshim i umësu shokve ti se shdo me thonë, o vlezët ndërum, falja Allahu xhelle xhelaluhu. Ju tha, nëse një ju bën një gjunof, dhe këtu vind të ka i keq kuptimi, sidomos i trojeve tona mbi gjunahun, qa thonë njërzit, Zotit ta falë po se dite, po e dite Zotit ta falë, kjo s'ka lidhje me Islamin dhe me fenë e Zotit. Si, njëri ju po bën një gjunof, pa e ditë, as i regjistrohet fare. Pa nëse njëri u gabon pa e dit, që kjo është gabim, nuk i shkruhet, sepse nuk shkruhet tek Zoti diçka që njëri u nuk e din. Shkruhet vetëm ajo që bëhet duke që njëri u i vetëdijshëm dhe koshient që po bën një gjuna dhe një mëkat. Ky është gjunahu. Rabbena la tu'akhidhna in nesina, e lexoi imami, hafizi. Rabbena la tu'akhidhna in nesina wa akhtana. O Zot, mos na e shkruaj kur gabojmë. Dhe Zoti ka thënë, sa herë që lexohet ky ajet kuranor, ka të fal. Po, kështu është. Shkruhet kur robi gabon, pa dituri, pa dashje, shkruhet. Bëhet fjalë për ato gjunaje që njeriu bën me vetdije, me koshiencë, duke e ditë që ato e shkel kufinin e kuq që i ka vënë Zoti. Pejgamberi alayhis salam, le ta argumentoj këtë me një hadith. Tha pejgamberi alayhis salam, kullu bani adam khata wa khayrul khata'in tawwabun. Të gjithë bijtë e Ademit janë fajtor dhe më i miri i fajtorëve është ai që pendohet tek Allahu. Nuk tha të gjithë bijtë e Ademit janë gabimtar, sa është përkthim gabim. Të gjithë bijtë e Ademit janë fajtor dhe faji, domethën kur njeriu e bën me koshiencë, me vetdije, duke e ditë se çfarë është duke bërë. Ju tha pejgamberi alayhis salam shokëve të tij, ju tha, nëse njeriu gabon, pra bën një mëkat, duke e ditë se çka ka bën. Dhe i kthehet Zotit dhe thotë, o Allah, Zoti im, e bona. Ke parasysh, e bona tani. Ti më ke pamë, ke ngjuar, e bona. O Allah, Zoti im, unë di që s'kam Zot tjetër kujt mund t'i drejtohem përveç Teje. Prandaj më fal, o Allah, Zoti im. Allahu thot, të kam falë robi. Po mirë, nëse e bon për herë dytë, këtu vjen e proverba jonë. Tha, ja, pa e bon e për herë dytë, s'ta falë mu. Ja, ke Zotis mund të nëngëshë. E nëse njëri ju tha e bon për herë dytë dhe thot të njëtë atë fjalë, Allahu i thot, të kam falë robi. Po për herë tretë. Tha, nëse njëri ju e bon për herë tretë dhe thot të njëtë atë fjalë, Allahu i thot, të kam falë robi. Po tha nëse e bën për herë të katërt, tha nëse njeriu e bën për herë të katërt dhe thot të njëjtat fjalë, Allahu xhelle xhelalu u thot, o robim, bëj çfarë dush se kam për të fal. Bëj çfarë dush se kam për të fal. Ky është Allahu, ky është Zoti i gjithësisë. Alhamdulillah. Kështu që kur themi ne Allahu Ekber, jo vetëm Allahu Ekber në madhështinë e tij, në fuqinë e tij dhe në pushtetin e tij, po edhe Allahu Ekber në faljen e ti dhe mëshirën e ti për robët e ti dhe të dashurit e ti. Elhamdulillah. Këtu vim tek pika e parë që unë du të diskutoj për të sonte, po inshallah nuk du të marko shumë. Me gjithë se hoxha tha ke ko deri në sabah. Me sy, e lezova ke sy të hoxhit. Sfida jonë kryesore në jetë në kësaj bote është të jemi afër Allahut. Mos të largohemi prej Allahut. Po si me qenë afër Allahut? Ja, do të japim disa shembuj të thjesht. Allahu xhelle xhelalu na thret 5 herë në ditë. Ku jemi neve kur na thret Allahu xhelle xhelalu? Dhe kur themi na thret Allahu,
nuk është kusht pa tjetër që një ju të lej punën, të lej shkollën, se do të dinë xhami. Ti përgjigju Allahut ke shpia, ti përgjigju Allahut tek puna, ti përgjigju Allahut tek zyra, ti përgjigju Allahut kudo që ti jesh, e rëndësishme është përgjigju Allahut. Ja ju alladhina amanu, stajibu lillahi war rasuli idha da'akum lima yuhyikum. Wa alamu anna Allah yahulu bayna al-mar'i wa qalbi. O ju që keni besuar, përgjigjuni Allahut dhe dërguarit e tij kur ju thrasin aty ku është jeta e vërtet. E dijeni se Zoti bëhet pengesë mes njeriu dhe zemrës së tij. Ti jemi afër Allahut në shtëpiat e Zotit. Këto xhami kanë dhe një emër tjetër, ne i themi xhami, ne i themi mesxhit, siç ka emrin xhamia juaj, po e ka dhe emrin Beitullah, shtëpia e Allahut, subhanallah. Shtëpia e Allahut, kështu që çdo njeri prej nesh këtu është mysafir i Allahut. Subhanallah. Nëse shkon tek njëri që është fisnik, nëse shkon tek njëri që është pathanik, nëse është njëri që shkon tek njëri që ka edhe i shkon në shtëpi dhe të pretet, trajton mirë etj etj, po kur vjen në shtëpitë Allahut xhella xhelalu. Po kur vjen ke shtëpia e Zotit xhella xhelalu. Po kur vjen tek sofra Allahut xhella xhelalu. Fi bujutin edhin Allahu an turfa wa yuzkara fi ismu. Ka disa shtëpi janë tokë që Zoti ka lejuar në to të përmendet emri i tij të madh dhe fuqishëm. A e dini se ky ajet kuranor, ky ajet kuranor është në surën An-Nur dhe është mbas ajetit të dritës, Allahu nuru semawati wal ard. Allahu është drita e qieve dhe tokës dhe vjen ajeti i gjatë me njerë mas kësaj thot fi bujutin edhin Allahu në turfa o ju thkere fi esmu në shtëpia në tokë, ka shtëpia në tokë, banesa në tokë, si ku përna thot Allahu, o robë të mi, a doni me gjithë dritën time se ku është drita ime është në shtëpia të Zotit në tokë në xhamia. Letimi afër Zotit në shtëpia të Zotit. Letjemi afër Zotit aty ku përmendet Allahu. Letjemi afër Zotit edhe kur gabojmë. Ti themi o Zot më falë se e bona o Zotim. Ti jemi afër Allahu Gjelle Gjelaluhu aty ku Allahu Gjelle Gjelaluhu letzon fjallën e ti dhe librin e ti. Si e letzon Allahu? Po mërë po Kurani kur letzohet është fjallë Allahu. E ke për asysh, nëse do të vite një letër, apo do të vite një mesaj për njëriju që e ke shumë pik të dopë në zemër. A do të vonëshe mesajin për të hapë, apo jo? Valaj, me njerë do të hapëshe. Ka njerës, fatkesisht namaz. I vjen mesajji, pak e hapë mesajin namaz. Si durohet dhe i sa të maroj namaz. Sahabët, shokët e pejgamberit, a.s. Kur'anin e shifnin mesajj nga Zoti i gjithësisë, sepse në të vërtetë Kurani është mesazh. Mesazh nga Zoti i gjithësisë. Për këtë arsye o vëllezër, vetëm për të bërë dallimin pak mes atyre dhe nesh. Jemi larg ty në me të gjitha kuptimet, edhe në kohë, po edhe në mënyrën e të jetuarit islamit. Ka qenë tradita e sahabëve dhe shokëve të pejgamberit alayhis salam e mbyllnin Kur'anin në 7 ditë. Në 7 ditë e myllin Kur'anin. Në 7 ditë e myllin Kur'anin. Nuk është rastësi që vorri një sahabiu tjetë në Stambol. Nuk është rastësi që varret e sahabeve tjetë në Azerbajxhan. Nuk është rastësi që varret e sahabe tjetë në Afrikë. Nuk është rastësi që varret e sahabe tjetë në Sicili dhe në Qibro. Nuk është rastësi. Jo. Kanë qenë aq të lidhë me Allahun, aq të lidhë me Kur'anin, me fjalën e Allahut, sa që ajo i ngriti dhe i bëri shembull në të vërtet. Neve na rovë Ramazani për të po hatmja. Edhe atë hatme nuk e bëjmë vetë, po na e bëjmë imami. Na rovë ajo ullja që bëhet mas namazit drekës, e ledzon njoni dhe tërë, në gjojnë dhe quen që kanë bëhet gjithë hatme. Kjo është hatme ajo nësot. Normalisht, hatme a shekullit 22, nërsa ata nuk e kanë njoftë të lësh hatme. Ska kuptim për një besimtar që ti kaloj mui pa e bo një hatme.
ka një hadith kështu të çuditshëm. Kjo nuk është hadith i çuditshëm, po jemi ne çuditshëm. Ti jesh afër Zotit Xhelel Xhelalu, do të thënë ti jesh afër familjes Allahut në tokë. Si familja e Zotit në tokë, po, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në hadithin e saktë, inna lillahi ahlina fil ard. Allahu ka familjarët e ti në tokë. Allahu Ekber. Allahu ka familjarët e ti në tokë, po. Robët e Zotit janë familjarët e Allahut në tokë. E më i miri ndër ne është ai më i miri me familjarët e Zotit. Pejgamberi alayhis salam thjesht për ta ilustruar me një hadith tha që ti shërbej një vllaj tim për i hallt që ka, tani më është më dashur për mua se sa trin xhami një muaj tu adhuru Zotin e gjithësisë. Ti je afër Allahut do të thotë që ti kur Zoti i Madh të mëson nevojën e dikujt ti gjendesh. Do i thot Allahu njeriu ditën e kiametit. Abdi o robim, meridtu falem të zurni, jam smu dhe s'më ke vizitu. E robi që i thot, o Allah o Zotim, po ti je Zoti gjithësis, ku smu është jo Zot? Po tha, ke marrë vesh se robi im filani është smur dhe nuk e ke vizitu. E një tjetëri do i thot, o robi im, më zuri uria dhe nuk më ke ushqy. Hasha lillah. Kul hu Allahu ahad, Allahu samed, as-samed, alladhi la ya'kulu wa la yashrabu wa la jawfa lahu. As-samed, absolut, i cili nuk ka nevojë të ajë, as të pijë, as të ushqehet, se ai është burimi i fuqisë dhe i pushtetit dhe i energjisë dhe mban gjithçka dhe s'ka nevojë që të mbahet me diçka. Tha o Zot, po ku të zanuria të ty e Zotit gjithësis? Tha po robim, ke morë vesh se filani për robëve të mi, është i uritur dhe nuk e ke ushqy. Ti jemi për aty në njerëz o vlezën, me qenë afër Zotit, dhe më thënë, të aratisemi te Allahu dhe jo të aratisemi prej Allahut. E shdo më thënë kjo, e tha jeti kuranor, fefirru ilë Allah, merë një aratin për te Allahu. Qa do të thot kjo? Do me thënë, mos të shofi Zoti aty ku nuk do, mos të shofi, pra mos të të gjej aty ku nuk do, dhe mos të mungosh aty ku do. Si më të zgjidhim këtë problem? Thjesht, çfarë do Zoti, etë si mas asaj. Çfarë urren Zoti, etë si mas asaj. Po mirë, nëse ne nuk e bëjmë dot këtë gjë, kërkoj falje. Tu jo Zot më falje. Po ndonjëherë të projmë, bëjmë shumë. Ha, është e vërtet që nga njëherë bëjmë shumë. Për këta është të erdi Ebu Bekir radiallahu anhu tek pejgamberi sa se më të i tha, o pejgamberi Zotit, mëson një dua që ta kem, dua në time, si me thënë. Tha kul, thuj, Allahu më gëfir li, ma kadëmtu, wa ma akhartu, wa ma esrartu, wa ma alentu, wa ma ente bihi alemu minni. Thuj, tha, o Zot më falë, ato që kom bo dhe ato që do të bëj, ato që kom bo haptas dhe ato që kom bo më qeftas, dhe mi falë ato gjunofe që i kom harru, po ti i dio, Allah, o Zotim. Me qenë afër Zotit, do më thonë, të meditojsh në emrat e Allahu. Ne mundim shumë emra politikanësh, që sua kina pa hajrin dhe s'kina për to a pa hajrin ndoshta, as ne as fëmit tanë. Ne mundim shumë emra futbolistash, që ata i kanë pa hajrin vetës, po ne kina argju sytë të i pa ata se si lozi. Mundim shumë emra, shumë gjërat, bukra mundim. Mirë po, unë ndoshta mund t'i numëroj me gishtat e dorës, ata vlezra apo motra që t'i them qohëmi numëron 99 të emra të Allahu. Po si e do Allahu më forti, ti si di emrat Allahut. Ti Allah nuk e ke mësu emrat Allahut, nuk e di emrat Allahut. Qërë është kjo Zot që ti e do ka qëfort, e akoma nuk e ke mësu emrat. Për këta është ty e thapë e gamene, a.s. Lillahi tisa atun vë tisa une ismen, men ahsaha dhe khalel gjenne.
ndër emrat e Zotit vetëm 99 kush i mëson dhe jeton me këto emra, mëson dhe jeton, ahsaha, ahsaha do më thonë me imësu edhe me jetu, Allahu ja ka garantu xhenet. Kjo është sfida jonë kryesore, o vëllezër. Sfida jonë kryesore është me qenë afër Allahut. Dhe këto ishin disa, le themi, pika mbi i, se si ne mund ta shohim veten tonë, a jemi afër Allahut apo jemi larg Allahut. Sfida jonë e dytë është me qenë afër Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Çdo më thon me qenë afër Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Thjesht me të bëj pyetje, unë më e bëj edhe vetes time. A kina qanë i herë për pejgamberin alayhisalatu wassalam apo jo? Ore, një ditë me menu edhe me qapër të nga malli dhe dashuria për të. A i ka qapër ne, ka qaj për ne. I erdi Gjibrili alayhisalatu wassalam dhe i gjeti duke qanë namaznate. Tha u Muhammed, Allahu tha më ka çu me thonë qfar ke? Qfar ke? Ke selon prej Allahu, qfar ke? Qfar shqetson? A nuk e dinte Allahu se çfarë kishte Muhammed alayhisalam? E dinte sigurisht. Po erdi për të mbet argumente për ta lexuar ne dhe për të kuptuar se sa e duam ne Muhammedin alayhisalatu wassalam. Tha çfar shqetson? Ma jub kik, çfar shqetson? Tha u menova Allahu Akbar. U menova për ditën e Kiametit. Dhe menova për ummetin tim. Dhe duke menu se ç'është dita e kiametit, fillova të qaj për ummetin tim. E Gjibrili alayhi salatu wasalam, a nuk e kishin gjuhë Zotit se çfarë u tha? S'ka dyshim. Ja çon haberin Allahu Zotit gjithësisë dhe Allahu e sjell Gjibrilin më një herë, i cili i thot: "O Muhammed, mos qaj, se Allahu do të gëzoj dhe nuk do të dëshpëroj dhe nuk do të hidhroj me ummetin tënd." E pyet e njëherë pejgamberin alayhisalatu wassalam dhe i than: "O Muhammed, o pejgamberi i Zotit." I than: "Ç'është puna e pejgamberëve të Zotit?" Tha: "Çdo pejgamberi i Zotit e ka një lutje dhe një dua që quhet lutja e sigurt e pa refuzuar." Pra çdo pejgamber i pranohen lutjet, po ka dhe raste që pejgamberi nuk i pranohen lutjet. Ka raste Zoti e sprovon, një pejgamber nuk e pranon lutjen. Siç ka ndodhur një rast na e ka treguar Zoti për Ibrahimin alayhiselam, ose si tha pejgamberi sa mi bona Zoti tre lutje, dy mi pranoi, një s'ma pranoi. Po është një lutje, çdo pejgamber e ka një lutje që Zoti i thot: "Ke një lutje, s'ta refuzoj." I tha pejgamberi Zotit: "Po ti çfarë lutje ke bë?" Tha: "Un lutjen time nuk e kam bë, e kam lënë për ummetin tim ditën e Kiametit." Allahu Akbar. Unë lutjen tim e tha nuk e kam bë, po pse? E kam lënë për ummetin tim ditën e Kiametit. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. E duhet me qenë afër këtij burri. Men salla alayya marratan sallallahu alayhi biha 'ashra. Kush e bën një lutje të tillë thot për mua, qoftë edhe një herë vetëm, Allahu 10 fish ka për t'ia kthyr njeriu. Allahumma salli ala Muhammad. Me qenë afër pejgamberit alayhisalatu wassalam, do më thonë afër i badetit ti. Ose me i shku pak afër i badetit ti, si adhuron të Zotin, si i përkushtohet Zotit, çfarë namazi bonte pejgamberi alayhisalatu wassalam, çfarë agjërimi bonte. Me qenë afër pejgamberit alayhisalatu wassalam, kur lexojmë sjelljen e tij dhe edukatën e tij. Ai gjithmonë ishte i buzqesh. Ai gjithmonë përshneste i pari. Ai përkthelte fëmijët dhe i puthte. Ai sillej mirë me bashkëshorten e tij dhe bonte gara vrapimi. Ai shërbente kur myllej dera e shtëpisë për punë të shtëpisë. Ai ishte ai që kur dikush i hedhte ferran derë të shtëpisë, a ju interesu për të, pse i ditë se ja kishte u therët. Dhe i thanë është smur, tha po shkoj ta vizitoj. Ti jemi afër pejgamberit alayhisalatu wassalam, me ditë jetën e ti, si ka jetu, si ka ardhë në këtë botë, si ka ardhë shpallja, si ka vujt për ta pru fejnë e Zotit, sa ka reziku,
Çfarë ka bëu ky burr sallallahu alaihi wasallam? Kjo do me thonë me qenë afër pejgamberit alaihi wasallam. Me çu salavate për të minimalja 10 herë në mëngjes dhe 10 herë në darkët. Sa herë përmendet emri i tij, me çu salavat dhe me thonë sallallahu alaihi wasallam. Al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Është kopraca i njëri që unë kur përmenem në prezencën, kur përmenet e mërim të ka i nuk qënë salavate për mu, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ti jemi afër edukatës ti sallallahu alaihi wasallam. Nuk u mërziti herë, nuk mallkoi herë, nuk i gjujti, thot me dorën e ti, as fëmis, as grus. Bujaria e ti ka qenë çuditshme. Vetëm një fragment, thot i solën pe Jomet Alesatu Sam një gjybe që i pëlqeu shumë, e kishte thur një gru dhe ja solën për dhurat, dhe i pëlqeu shumë pe Jomet Alesatu Sam dhe sahabët u knaqen që pa një gjo që i pëlqeu pe Jomet Alesatu Sam dhe e deshi pe Jomet Alesatu Sam aty, u knaq, e veshi, që që njoni aty, tha, o pe Jomet Alesatu Sam, tha, ma jep mu, dhe pe Jomet Alesatu Sam e hoqi dhe ja dha. Asë njërë një sfoli, ke prasysh? Sa doli pejgamberi jashtë, rrëp, ju mlodhen. Po ti më thënë, sterdi zortu, sterdi tur. I gjoj që i përqivu pejgamberi dalizam një kërkove, tha, u, tha, që halli keni ju, tha, që halli kam unë. Si i thënë ato? Unë e mora, tha, se du që ta kemë përqefin ditën që do të vdes. Allahu Akbar. Ska ndodhë në një herë që ti qetë të flokët, e flokët e ti të binin to. Ska ndodhë në herë. Jam lidhshin sahabët, radiallahu ta'ala. Kur ka ardha i kryetari, ose i pari, ose përfaqësuesi i dhujtarve, për t'i parë në Hudejbije, ka thonë, kur u kthyn Mekë, i thonë, ha, si ishte puna? Tha, unë nuk kam parë, se jam bo kaq, njeri që ta dunë, shokët e vetë, si që dunë Muhammedin. Tha, në të pse? Tha, kur merë të abdes, se leshin ujnë abdesit me ranë tokë. Mbon e Allah, kur përshtyn të tha, se leshin përshtymen me ranë tok. Allahu e për. I thot njëherë Abdullah ibn Zubejri, bon e hijjame, pejgamberi alayhis salam. Hijjame, a dini që është? Me kupa, me nxjerr gjakun e keq. Dhe i thot Abdullah ibn Zubejri, i thot Abdullah, Abdullah është çun i ri. Tha, mere këtë gjakun, tha, dhe mshefe pshihe, në një vend që mos të ketë mundësi me arrit kush. Erdhë. Kur vjen Abdullah ibn Zubejri, kishte marr pamje tjetër. Edhe shef pejgamberin sa e kuptoi pejgamberin sa, tha, Abdullah tha, çfarë bën? Tha, o pejgamberi i Zotit, e çova amanetin në vend. Tha, mirë, mirë, tha, e çova në vend, edhe për çfarë bën? Tha, e piva. Allahu Akbar. Që ti ishte gjaku i tij në gjakun, gjaku i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në trupin e tij. E kuptoni çfarë dashnia vëllezën apo jo? Në luftën e Bedrit, ndërkohë që pejgamberi sa po drejtonte rreshtat, njoni slunë të privenit dhe eshtyu pak me shkop dhe ira këtu. Dhe a i mes luftës, pa fillu lufta, ishte gati me thonë, ku mu i la gjennetin, ardua së ma atë lartë, qoni së hap gjeneti, ishte momenti sa të thue kjo fjala. A i tha, o pejgamberi Zotit, du të mlaj hakun, du të mar hakun. I tha, pejgamberi, fiksoj Zotit, imi gati me fillu. Tha, jo, jo, tha, haku, hak, tha, du hakun tim. E ja, je, pejgamberi, tha, më shkopin. E me shkopin, a i thot, në gjuhi, tha pejgamberi alayhis salatu wasalam. Jo, jo, tha pejgamberi Zota, unë tha isha këtu, nuk isha me roba, tha, po isha i zhvesh, tha. Tha, zhvishe robën. Allahu Ekber, që halli kishin muslimon, e që halli kishte ky sahabiu i nderuar. E mirë, tha pejgamberi alayhis salatu wasalam, s'pas bërtheu, e nxorri atë pjesën. E ky sahabiu që i shkon, e kap dhe e puth. I tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ma hamela ka ala hadha. O, e tha, po pse e bën këtë punë? Tha, o pejgamberi Zotit, a e kupton, tha, që mund të jetë hera e fundit që të shoh me sy dhe do doja që gjëja e fundit e imja nga jeta e kësaj bote ishte puthja e trupit tat. Sallallahu alajhi wasallam. E duhet me qenë afër këtij burri, afër jetës tij, afër këtyre ngjarjeve. Sepse kështu na shtohet dashnia për të. Erdi dikush tek një hoxh, tek një dietar i madh dhe i tha, "Sa du me pa pejgamberin alayhis salatu wasalam në ndër."
Se ngjon të na një që e ka pa pejgamberin në ëndër, e ka pa pejgamberin në ëndër, e tha ky ta mësojon ta se si ta shofësh pejgamberin në ëndër. Hajde ta, bismillah. Tha do shkosh thotë sa dhe të thaj shumë krip. Krip. Po njeriu kur han krip, problemi më. E tha dhe s'do të pish ujë, tha, s'do të pish ujë. E nëse të pijet ujë, bë ujë me krip, shëllir, i themi ne. Edhe pi, pa jo vetëm të nëzë më fort. Edhe hajde, tha, nesër mëgjes, tha, për saban në gjami. Edhe unë do të tregoj, tha, edhe do të në tregoj që ke pa në ndër pejgamberin alejhi salatu selam. Edhe ky e mori fjalën e hoxhës të mirëqen, krip. Krip, sa herë vide koha për të shuetje një fustet shëllir, edhe flenë gjumë i shkreti me vones, edhe ku shkon në sabak e hoxha i thot, haj, thot, e pe, qar pe i thot, thot, kom pa vetëm lumej, vetëm burime, vetëm ujtë ftot, se pash pe i gamen në alisram, thom, në kërrejt në duke të hoxh, tha, nga që trupi jotë, kishte menjen vetëm ke ujti dhe për shu atë të kripës, tha pe, burime, uje, ujtë ftohet, ngota, lloj-lloj formash, tha kështu është edhe puna e njeriu. Po të flej me dashurin për pejgamberin alayhisalatu selam, po të flej me mallin për pejgamberin alayhisalatu selam, Allahu ja mundson që ta shofi pejgamberin alayhisalatu selam. Ja mundson Allahu. Ja mundson Allahu xhelle xhelaluhu ati njeriu që më të vërtet ta pejgamberi alayhis salam wad ahaduhum law afda bi malihi wa ahlihi law raani, ka do të ketë njerëz ta që do të jetojnë më vonë që do të dëshironin të jepnin pasurinë e tyre dhe gjithçka që kanë jetën e kësaj bote vetëm të kishin pa një herë mu. Kështu duhet të jetë malli për pejgamberin alayhis salam dhe kështu duhet të jetojmë ne me pejgamberin alayhis salam dhe me jetën e tij dhe me dashurinë e shokëve të tij dhe që ne të kuptojmë se jemi larg dashurisë vërtet, sunetit pejgamberit alayhi salatu selam dhe të jetuarit me jetën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Një sfidë tjetër shumë e rëndësishme që ne përjetojmë sot është sfida e gjetjes së të mesmes. Prej madhështisë dhe bukurisë që ka kjo fe është se orienton njeriu tek e mesmja, mes shpirtit dhe materialës, mes kësaj bote dhe botës tjetër, mes asketizmit dhe mes mirësive dhe begative të kësaj bote, mes të punuarit për Allahun duke bo farzët e ti, po edhe mes punuarit për këtë bot në mënyrë që ne tjetojmë një jetë në kësaj bote. Ai që arrin të gjej këtë mesmen, ai është i fituari, që do të thotë, nuk ka ardhë kjo fej që një ju të meret vetëm me shpirtin e të lejmë asdore trupin. Nuk ka ardhë kjo fej që një ju të thotë bota tjetër e të lypi për jetë në kësaj bote. Por nuk ka ardhë kjo fej që një ju thot, puna është farz, pra ne nuk fale mund dot, pra ne zvi mund dot për gjuma, pra ne nuk i fale dot 5 vaktit, se puna është farz. Po farz i qarë është? Farz, farz. Nëse puna është farz, farz i është farz, farz. Pas e s'ka përplasje. Mund të punosh dhe mund të falesh. Mund të studiosh dhe mund të falesh. Po jo, pëse së në lenë, a i shefi është kështu apo ashtu, ka thonë Zotin Kuran, u e me jetë të krilahe e gjallë u me kërëgja. Kush i frikësot Zotit, ka përja dhonë Zotit zjidhjet. Nëse ti do me gjetë zjidhje me të vërtet, ndoshta të sprovon Allahu me shefin, apo me krye shefin, apo ku e dijun, po do të vi një moment që të ta qeli Zotit rrugën, e ka për ta mundësu Allahu me u falë aty ku ti esh. U e me jetë të krilahe e gjallë u me kërëgja. Mundohu të gjesht mesmen. Jonë hesap të fes, të lejsh dynjan, jonë hesap dynjash, të lejsh fen, jonë hesap të saj bote, të humësh ahiretin, po jo dhe në hesap të ahiretit të humësh këtë bot. Si ishte lutja? Rabbena, atina, fit dunja hasene, o fil ahireti hasene, o kina dha benar. A e dini që kjo lutje bot në qabe, kër njëri ju është mes dy qosheve, mes qoshit jemenit dhe qoshit të gurit zi, gjë që me nga tregu neve, se islami nuk e orienton njëriun që të heqit dorë nga kjo bot, po e orienton njëriun që kjo bot jetë nduar të ti
dhe jo të pushtoj zemrën e ti, se kur kjo bot pushton zemrën e njëriut, harron Allahun, harron pejgamberin, harron babën, harron nonën, harron vllajin, harron gjithçka, se e verbon dynjaja. E po të verboj dynjaja, njëriu merr fund. Për këtë arsye, të gjejmë të mesmen, të gjejmë të mesmen mes integrimit në këtë shoqëri dhe ruajtjes traditës dhe të zakoneve, mes emancipimit në këtë shoqëri, por ruajtjes të fesë dhe të besimit. E disa fallë sot del një musliman, këtu në Gjermani, apo kudo që tjetë, kur bëhet më qafirë se qafirët, edhe për ata bëhesh i pështirë, edhe për ata bëhesh i urryer, se nuk je ti i tillë, po pështiresh. Rri musliman, ashtu si s'ka kryu i madhë i Zotë, ashtu si s'ka fali i madhë i Zotë. Fa inna al-izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Ji krenar, se kjo krenari ka ardhur prej Allahut, për ata që janë me Allahun, për ata që jetojnë me pejgamberin, për ata që jetojnë me këtë fe. Mos riko kul, mos ki turp, për çfarë ke turp? Se ke punë me Zotin e gjithësisë, për çfarë ke turp? Se ke një profet i cili ka qenë imam i gjithë pejgamberëve. Për çfarë vjen turp? Se e ke një libër që quhet Kur'an, që Zoti do ta ruaj deri në ditën e Kiametit, për çfarë vizon? Për çfarë duhet ndihesh keq? Rri me ballin lart se je musliman. Të ka fal Allahu xhelal xhelalu një dhurat. Lo alim al muluku wa abna'u al muluk ma nahnu alayhi la jaladuna alayha bisuyuf. Sikur ta dinin mbretrit dhe bitë mbretërve se çfarë xheneti jetojmë ne në këtë fe, do të na e merrni me kamzhik. Enna lehum, po edhe si kur na e mërshin me kamzhik, nuk do të na e marrin do të me kamzhik, sepse kjo fe e buron nga zemra, e zemrën nuk e kanë pronësi as kush përveç krijuesit ti, Allahu xhelle xhelaluhu. Sfida jon është familja dhe rujtja e familjes. Ne jetojmë në një shekull ku një nga synimet dhe objektivat kryesore të ti është shkatrimi i familjes. Shkatrimi i familjes. Ndërkohë që Islami çfarë thot? Prindi është dera e mesit e xhenetit. Ilzem rijleha fa inna thammat al-janna. Rinonës ke komët, se ke komët e saj është xheneti. Do të shkatrojmë familjen. Zoti i madh sprovoi gjithë njerëzimin me pandeminë. Për të na dhënë Allahu një mësim, se dy nuk të tradhtojnë, Allahu Zoti u aprishi planin dhe familja është ajo që nuk zëvendësohet më asgjë tjetër. I mylli njerëzit ku i mylli? Tek e tek. I myllin familje. I myllin shtëpi. Për të kuptuar se familjen, babën, nonën, vllajin, motrën, gjakun nuk ta zëvendëson askush. As teknologjia, as celulari, as interneti, as gjë. Më ne jemi një kohë çuditshme. Tha njoni dha, u kput korrenti, struja, rryma. E, s'kishte internet, e kishin fillu familjarët me bo muhabet me njëni tjetrin. E tha, e ke pati, tha që ishin të mirë, ato robë të shtëpisë time, tha. Familjarët ishin të mirë, tha. Kishte kohë që nuk fliste, me familjarët. Pse? Sa futet në shtëpi celular? Celular, celular. Baba me celular, nona me celular. Ka fillu dhe gjyshi tani me syze. I ursyzet me celular. Ka fillu dhe gjyshi të pak TikTok. A kupton ti? Edhe gjyshi a kalon ato qërapet. Nuk i bën mo me edhe gjysha me TikTok. Kalamajt mo, mos e pyt. Edhe janë bo njerëzit me në shtëpi si të huj. Sfida jonë kryesore është të rikthejmë dhe të ruim familjen. Vetëm një argument thjesht du me dhonë dhe du të vazhdoj të këpika tjetër, shife në Kur'an, shfarë thot, surja e parë, cila është? Surja e parë, cila është në Kur'an? Ha? El Fatiha. Surja e dytë në Kur'an, cila është? El Bekare. Surja e tretë? Ali Imran. Ma përkëthe Shqip, fjallin Ali Imran. Kush ma përkëthe në Shqip? Familja Imranit, apo jo? El Fatiha është beslidhja me Zotin.
El Bekare janë ligjet dhe rregullat e Zotit, më shumë ti ligjet i ke në Bekare. Pastaj në vjen Ali Imran, që do me thonë, ai që ka besën e mirë me Zotin, dhe ai që ecën fejnë e Zotit, ka një familje të mirë. Ngren një familje të mirë. Nëse do me ditë, njeri unë kanë thonë, se si është, shife mas i mjullë dyrë të shpisë, se si është në familjen e ti. Shembulli më i mirë për këtë kush është, pejgamberi alayhisalatu wassalam. Dhe onë në besimtarve, ky pejgamberi që është jashtë pejgamberi i Zotit, ky pejgamberi i Zotit. A e dini o vëllezër se sahabët nuk guxojshin me pa pejgamberin alayhisalatu wassalam fytyrë apo. Nga dashnia për të, nga madhnimi i tij, e kanë pyet njërin prej sahabëve, "Ma cilso, si ka qenë pejgamberi sam?" Thot, "Pasha Allahu nuk e di." Thot, "Si nuk e di, a ke jetu me të?" Thot, "Pasha Allahu nuk e kam parë ndonjëherë që më bë dallimet e fytyrës tij." Aq dashnin të mua vash. Tha, o nënë besimtarve, pejgamberi alayhiselam, në shtëpi çfarë bën? Tha, yekun, djoje, yekunu fi khidmeti ahlihi, i shërben familjes. S'kishte tek pejgamberi alayhiselam pun burrash, pun grash. Mos e kap këtë çun se kjo është pun grash. Se ta bëjnë gratë, s'kishte tek pejgamberi alayhiselam. I tha, si o nënë besimtarve, si... Tha po fshin pejgamberi i Zotit me fshes. Pejgamberi i Zotit, ai që është gjithë dhe ka kalu 7 palqijej, ai që ka pa xhenetin me sy dhe xhenemin me sy, ai që ka pa Xhibrilin alayhiselam 2 herë me sy të ballit, prej vërteti 2 herë, wala qadrahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha 2 herë. E ky burr kur ishte në shtëpi pastrojte shtëpin, merrte fshesën. Kanë të api khidme të ehlihi, jeknis, pastron të me fshes, lanë të end. Por, po, pejgamberi Zotit, po, pra, po, se burnia nuk shfaqet aty. Burnia shfaqet në mejdanet tjera, në fushat tjera. E duhet arrujmë këtë familje, këtë durat që në ka fali madhë Zotit. Dhe duhet jemi të knaqë, o vlezën me gratë që në ka fali madhë Zotit. Vallaj, bilaj, duhet jemi të knaqë. Dhe gratë duhet t'jenë kënaqura me burrat e tyne, që ua ka fali madhë Zot. T'jenë kënaqura me kaderin dhe kadane Allahu, se është prej Allahu t'kjo pun. Ne me të vërtet mund kemi leviz, e shkuesia mund ketë leviz, njetë mund ketë leviz, po ajo është prej Allahu gjellë gjellalu hu. E të tajibune li të tajibati, o të tajibatu li të tajibun. Të mirët i ka bo Allahu për të mirët, dhe të mirët i ka bo Allahu për të mirët. Po mirë më vla, kemi probleme në familje, po nuk më gjonë, më mërzitet e më shkonë, s'ka problem, është mëse normale. Si më është normale, po ma ka pru majtë unës, ka problem. Se qarë ke marti prej asaj, është shumë më madhe se sa kjo zënë ka për mërzitja. Pra na i dhe mas shpine. Kurani, ne themi është libri i Zotit, që Allah ka zbritë si destur për muslimon dhe rinë të kiamet, apo nuk është kështu? Ka dyshim për këtë pjesë? Ska dyshim. Pyetje shumë e thjeshtë. Pse Allahu do të përmendte në Kur'an 2 herë zënkat e profetit alayhi salatu wassalam me bashkëshortet e tij? A nuk ja ul kjo vlerën Kur'anit apo jo? Kur'ani është libri i besimit, libri i ligjit, libri i rregullit, libri i botës tjetër, i xhenetit, i xhenemit, libri më madhës, libri mrekullues etj. Pse i madhi Zot do të përmendte zënkat profetike në Kur'an? Me të dhonë me tregu ty o besimtar dhe besimtare se është normale që në familje të ketë zënka. Është normale. Urdhno, në familje pejgamberi dhe Islam ka pas zënka dhe mërzitje. Është normale që të ketë probleme, të ketë shqetësime, të ketë mosdim fjale, të ketë... Është normale, qa problemi ka? Familja është ajo që është gjëja më e rëndësishme për njeriu, mas fejtë dhe besimit ti, o vlezën. Urna, El Fatiha, El Bekare, Ali Imran, me tregu se venin e familjes nuk ka gjë që mund të zëvëndsoj njëtë në kësaj bote. E para fundit, sfida jon është mësimi me edukim. Jemi në një kohë që informacioni është kudo, po dija mungon.
Pra njeriu ka mundësi të di gjithçka, po s'di asnjë gjë në fund fare. Dhe nëse ka mundësi me mësu, mungon edukata dhe terbijeti. Për këtë arsye ka thonë Allahu në Kur'an, ajeti i parë, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falënderimi takojnë Allahut, Rabb. Rabb përkthehet Zot, një nga përkthimet. Rabb përkthehet krijues, një nga përkthimet. Rabb përkthehet edukues. Edukata vjen prej Zotit. Edukata vjen prej pejgamberit alayhis salam. Edukata vjen nga njerëzit e ditur. Edukata vjen në këto lloj takimesh dhe tubimesh. E ne kemi nevojë shumë për edukim dhe për edukat. Dhe fatkesisht kjo është ajo që ne ngelim në klasë shumë shpejt. E Allahu Xhele Xhelalu kur deshi ta lavdroi pejgamberin alayhis salam në Kur'an, nuk e lavdroi se falet shumë, nuk e lavdroi se agjëron shumë, nuk e lavdroi se i bën istighfar Allahut shumë, nuk e lavdroi se fal namaz natë shumë, nuk e lavdroi për asnjë gjë nga këta, po i tha wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ti o Muhammed ke një edukat të përsosur. Edukata e ti ishte e përsosur, sallallahu alaihi wasallam. Edukata është çelësi i zemrave. Edukata është rregullatori i rilievit të jetës. Me edukat njeriu arrin tek Zoti atë që njerëzit e arrin me namaz dhe me agjërim. Inna husnul khuluq, inna husnul khuluq la yablu inna sahiba husnul khuluq la yablu bi khuluqihi darajat as-sa'im al-qa'im. Njeriu me edukatën e tij, me sjelljen e tij arrin te Allahu shkallët e aty në që falen shumë dhe që agjërojnë shumë. Normalisht bëhet fjalë për faljen nafile dhe bëhet fjalë për agjërimin nafile. Sa rëndësi ka kushtuar Islami kësaj pjesë? Dije me edukim, të jenë të dyja bashkë. Se nëse nuk janë bashkë, kthehet dija në mallkim. Për këtë arsye tha Zoti në Kur'an, "Iqra bismi rabbike alladhi khalaq." Ajeti i parë. Lexo me emrin e Zotit tënd i cili krijoi gjithçka. Pra dija duhet të jetë shoqëruar me frikën prej Zotit, se po nuk e pati frikën prej Zotit, urdhno, çarnot sot në botë. Pse dija është, po nuk është frika prej Zotit. Gjithse cili shep interesat e veta dhe nuk i intereson thot, ej, kujdes se e shtypa butonin. Ky tjetri thot e shtypa butonin. Ky tjetri thot e shtypa butonin. Qa do thot e i butoni? A i butoni ka vetë një emër, dije pa frikë në Allahu. Dije pa frikë në Allahu, është ai butoni. Që gjithë se cili kërcënon tjetrin. Dhe he, kujdes, se e shtypa, e shtypa. A i tjetri thot e shtypa, a i tjetri thot e shtypa. Kjo pra është, kur s'ka frikë në Zotë, kur s'ka edukat. Sfida jonë është sfida e vlazërisë në besim. Po, po. Allahu me të vërtet ka thonë Kur'an, inë me minu në ikhwe, besimtarët janë vlezër. Po kur e shef, ky sjep selam, ky rrin kështu, ky tjetri ashtu, ky thot këta kështu, ky thot aja ashtu, ky thot ne kështu, e vërteta është vetëm ke ne, thot ky tjetri, ky kujton se ka vullën e xhenetit në dorë, e kush nuk ka, kujt nuk ka vënë ky vullën, nuk ka përshku në xhenet, po ka për... e tjera, tjera. Ku është vllaznia, ku është dashnia, ku është mëshira, ku është dëmshuria. A nuk kanë pas shokë dhe pejgamberi alayhis salam mendimet ndryshme me njëri tjetrin? Vallahi kanë pas me dhjetra dhe me qindra. Madje kanë pas mendimet ndryshme edhe në çështje të akides dhe besimit. Për shembull, thoshte njëri prej sahabëve, pejgamberi alayhis salam e ka pa Allahun me sytë e ballit, natën e Isra's dhe Mirajit. Dhe thoshte nëna e besimtarve, kush thot se pejgamberi alayhis salam e ka pa Allahun me sytë e ballit gënjen. Tani kujt i besoj? A këtij sahabiut që thotë ka pa me sytë e ballit apo nënës besimtarve që thotë se ka pa me sytë e ballit? Po çfarë lidhje ka? Nuk tha ky për atë që ky është qafir, ky është i pa fe, ky nuk është në rrugën e drejtë. Ishin me njëri tjetrin, faleshin me njëri tjetrin, luteshin për njëri tjetrin. Abdullah ibn Mesudi, sahabiu i nderuar, ka qenë për aty në sahabëve që thojshin, njeri ju kërë është në udhëtim, e ka për obligim të shkurtoj namazin 4 rekat, pra dreka 2, ikindia 2, edhe jacija 2. Osman ibn Afani, e dini, dhunë urejnë,
Zotnia e dy dritave. Pse ka marrë këtë titull, Zotnia e dy dritave? Pse është quajtur Othmani, Zotnia e dy dritave? I vdiq nusja e parë, që ishte bija e Muhamedit alayhisalatu wassalam, në vitin e 2 të Hijretit dhe vitin e 3 të Hijretit i dha për nuse vajzën tjetër. Për këtë arsye është quajtur Dhu Nurejn, Zotnia e dy dritave. Vajza është dritë, nuk është mallkim, nuk është turp, është dritë. Dhu Nurejn, pronari i dy dritave. Othman ibn Affan. Othman ibn Affan radiallahu ta'ala anhu udhiste haxhin. Udhiste haxhin si ishte halifi i muslimanëve. Dhe kur fut imam Othman radiallahu ta'ala anhu e fali namazin 4 rekat. Abdullah ibn Mesud i thoshte është detyrë vaxhit me shkurtu 2. Mirë po, Abdullah ibn Mesud u fal mas Othmanit dhe e boni 4. Erdi namazi tjetër. Abdullah ibn Mesudi nuk mori nxënësit e vet me ikën vete se ky s'po zbaton një vaxhib. Vaxhib do të thon detyr, obligim. Po bonte diçka që ky nuk e shifte. Erdhi namazi tjetër, prap Abdullah ibn Mesudi rresht bar mas Othmanit. Sa u bon 2. Akshomi nuk shkurtohet. Vjen jacia, prap 4 Othmani, prap Abdullah ibn Mesudi në saf par. Maroj gjithçka u qetësu, u shpërndan njerëzit në për çadra, i shkojnë nxënësit. Thonë mësues, o profesor, pa na ke mësuar ti neve që është vaxhib? Po tha. Po tha si falesh mas Othmanit se ky e boka 4? Tha djoje. El khilafu sharr. El khilafu sharr. Për çarja është më e keqe se sa ky mendimi që kam unë. Çfarë problemi ka? Ato i fal Zotit, maroj historinë. Çfarë problemi ka? Apo i drejtohet një qabje, apo thot Allahu Ekber, apo lexon El Fatihan, a bjerë në ruku, a qohet për rukuje, a bjerë në seshde, a rrim të hijat, a jep selam, elhamdulillah. Për këta është ne muslimant kemi dhe një emër tjetër, përveç se emër muslimant kemi dhe një emër tjetër, cilë është emër tjetër? Ehlul Qible. Ehlul Qible. Ata që i drejtojnë qabës, a i drejtojnë qabës, maro historia. Po spuqemi, spërputhemi, çfarë problemi ka? Ato që neve na bashkojnë janë shumë më shumë se sa ato gjona që mund kemi mendime të ndryshme. Çfarë problemi ka? E po vllaznia nuk i njeh këto gjona. E pejgamberi alayhisalatu wassalam tha në një hadith të bukur, tha do të ketë njerëz ditën e kiametit. Përpara sa ta them këtë hadith, po bëj dua, Allahu na bof për këtyn e njerëzve. Do të ketë njerëz ta ditën e kiametit. Robat e tyre do t'jenë dritë. Fytyrat e tyre do t'jenë dritë. Do t'jenë mbi kodra drite, do t'i kenë zili pejgamberët, do t'i kenë zili dëshmorët. Tha në pejgamberi Zotit, na trego kush janë këta njerëz. Tha, ata njerëz janë dashë për hatër të Zotit. Pas një qëllim tjetër. Allahu na boftë për këtyn e njerëzve. Amin. Sfida jonë e fundit, dhe me këtë du të mbyll, është mos të jemi vetë mjaftues, po të jemi ndryshues dhe ndikues. Shumë prej nesh për shkak të halëve tjetës kanë zgjedhë që të kemi një islam të vetin, që do të thotë, agjëron mashallah, për të ravi mashallah, i falë 5 vaktet mashallah, i ruhet mishit derit, alkoholit, bigjozit e tjetë, dhe rrinë e ka myllë islamin me kaqë. Ne nuk duhet të jemi kështu. Pse? Allahu na solli në këto vende dhe Allahu na trajtoi me mirësinë e tij. Është mirësia e Allahut, kjo që ju jeni këtu, ku jeni sot. Është mirësi për Allahut. Allahu xhelaluhu ju ka sjell. Mirë po, përveç se ju ka sjell me trup, ju ka sjell edhe me mendje dhe me shpirt. Dhe ju ka sjell me besimin tuaj. Dhe ju, unë bashkë me ju, gjithë ne nuk duhet mjaftohemi me majt islamin vetëm për vete, po të jemi rrezatim i islamit dhe tek të tjerë. O vlezën, a nuk do të ishte mirësia e madhe dhe begatia e madhe që gjithë se cili për nesh tjetë në rolin e Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam? Si, ti ftojmë njerëzit në fenë e Zotit, t'ju tregojmë për islamin,
edukata jonë dhe sjellja jonë të jetë islam. A nuk ka më mirë o vëllezër se sa njoni joni për nesh bëhet sebeb për një njeri që ta uzoj? Lejnjedi Allahu bika rëgjullen wahiden khairun leke min humurin njam. Nëse Zotit bën sebeb qofte dhe për njerit vetëm, është më e mirë për ty se sa pasuria gjithë kësaj bote. Wa men ahsenu qawlen mimmen da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani min al-muslimin. Nuk ka më të mirë te Allahu se sa ai njeriu i cili e beson Allahun, bën vepra të mira, i fton njerëzit te Allahu dhe thot me krenari, un jam prej muslimanëve. Ky është më i miri. Pse mos të jemi ne më të mirët? Mos të jemi vetë mjaftues, po të jemi ndikues. Xhamia, e tha Hoxha dje, Zoti e shpërbleft, xhamia është si ambasadë e islamit në tokë. Ndërsa ata që frekuentojnë xhamin janë ambasadorët e islamit. Le të jemi ne të gjithë ambasadorët e vërtet të islamit dhe mos mjaftohemi me islamin vetëm për veten tonë, po të jemi përfaqësues të denjë të këtij islami tek shoqëria, tek shoqënia, tek njerëzit që na rrethojnë, duke filluar së pari me gjakun ton, me njerëzit ton, me shqiptarët ton. Sot po djepëm, sot a djem, tha imami, thot vetëm në Leverkusen janë 2500 familje shqiptarësh. Dhe ne krenohemi që kemi këtë xhami që është mashallah. Allahu e mëshiroft Hoxhën, Mulla Jakubin, dhe Allahu e mëshiroft ata që kanë ndruar jetë për aty në haxhilerëve që e kanë nisë këtë punë, e ju dhon shnet dhe begati atyre që janë gjallë për atyre që e kanë nisë këtë punë, e Zoti ju aboft marë e mirë e dritë atyre që janë motori i kësaj xhamie, po vallaj, billaj, kjo xhami është pak për 2500 familje shqiptarësh në këtë vend. Kemi përgjegjësi o vëllezër. Kemi përgjegjësi për gjakun ton, për vëllezërin ton, për dashmin ton. Duhet bëjmë diçka ti zgjojmë këta njerëz. Ti bim shpejt në shtëpinë e Allahut, në Beitullah. Ti bim tek drita e Zotit. Femen lem yexalillahu lahu nurun fema lahu min nur. Ti mësojmë se po nuk dha Zoti dritë, nuk ke dritë. Drita e Allahut është kjo xhamia. Drita e Allahut është kjo namazi. Drita Allahut është ke abdesi, drita Allahut është ke Kurani. Ne kemi përgjegjësi dhe është amanet i madh mbi supet tona. Ti ftojmë, ti tregojmë, ti orientojmë. Allahu na boft pishtar të islamit. Allahu na boft shembull për mirë. Allahu na boft për aty në njerëzve që kur ju jepet mundësia për t'i treguar dikujt islamin, të flasë islami i veprave të tij, për para se të flasë islami i gojës së ti. Allahumma ja'al jama'ana hadha jama'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu ma'suma. Allahumma la taj'al fina wala ma'na shaqiyan wala mahruma. O Allah, Zoti i gjithësisë, bëjë këtë tubim njerëzish të falur dhe të mëshiruar. O Allah, Zot, na e mundso që mos dalim sot prej kësaj xhamie vetëm se me gjunahet falura dhe me mëkatet shuara. O Allah, Zot, fali besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë prej atyre dhe ata që kanë ndruar jetë. O Allah, Zot, na e mundso që të jetojmë me islam dhe ta dorëzojmë ty shpirtin, o Allah, me islam, edhe të bashkohemi ditën e kiametit me Muhamedit alayhi salatu wassalam. O Allah, o Zot, na e mundson që të jemi në listën e Muhamedit alayhi salatu wassalam ditën kur ai do të bëj shefaat. O Allah, o Zot i gjithësisë, na e mundson që të morim nga dora e tij e bekuar nga uji i Kautherit, nga uji i Haudit, ya rabbel alamin. O Allah, o Zot, ti në këtë botë nuk na e mundsove që ta shohim pejgamberin alayhi salatu selam. O Allahu Zot, na e mundso atë në ëndrat tona. O Allahu Zot, na e mundso atë ditën e kiametit. O Allahu Zot, na e mundso atë në xhenetet e tua, ya rabbel alamin. O Allahu Zot, ne kemi shpresë ke mëshira jote. Ne kemi shpresë ke falja jote. O Allahu Zot, ne e dim që gjunofet tona dhe mëkatet tona kanë shku ku nuk ban më, po mëshira jote dhe falja jote është më e madhe, ya rabbel alamin. يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله يشفع بلاد